Për te i vazhdimësisë së akull të korave, unë ndjej ngrohtësinë e frymosate hynore, dëgjoj rrahjen e gjakut tënd, ti tashmë i afër meje, një pjesë kohe tashmë ka fluturuar. Unë shoh kryqin tënd, është aty për hatrin tim. Shpirti im, s'është gjë tjetër, veç se plur para kryqit tënd. Ky është ngallënimi i dashurisë dhe i shpengimit. Këtu pareshtur dhe në të gjitha korat, lartësohet lavdërimi, aleluja, aleluja. I bekuar është ai që do të marrë pjesë në darkën mistike të mbretërisë sate, por edhe këtu në tokë, ti më ke falur të tillë bekim. Sa e sa herë me vetë dorën tënde më ke dhënë trupin dhe gjakun tënd. Dhe unë, edhe pse një mëkatar i madh, kam marrë këto dhurata dhe kam ndier dashurinë tënde të patregueshme dhe të përmbinatyrshme. Lavdi ty për fuqinë e pakonceptueshme dhe jetëdhënëse të hirit tënd. Lavdi ty që ke themeluar kishën tënde si liman paqeje për një botë të munduar. Lavdi ty që na ke dhuruar rilindi me anë të ujit të dhënës të pagëzimit. Lavdi ty që i rikthen atyre që pendohen lirësi të bardhë si një zambak i panjoll. Lavdi ty humnera pamaqme e faljes. Lavdi ty për kupën e jetës, për bukën e gëzimit të pasosur. Lavdi ty që na ngre në parajs. Lavdi ty o Perëndi për gjithë jetët e jetëve. Lavdi ty o Perëndi për gjithë jetët e jetëve. Amin.